Kodrat e Urikumit u përfshin nga zjarri mbrëmjen e së mërkurës. Përhapja me shpeci e flakëve e favorizuar dhe nga era, rrezikoi dhe tre banesa aty pranë. Mësojtë se është dëmtuar një sipërfaqe e konsiderueshme me ullinj. Dyshimet e para lidhin me një zjarrvënie të qëllimshme nga banorët e zonës. Dhjetra forca zjarrfikse e gjatë mbrëmjes së të mërkurës duke u gdhire e intja, bën të mundur izolimin dhe lokalizimin e flakëve. Dy vatra të tjera zjarri u regjistruan dhe në zona të tjera të Vlorës.